Pak ditë më parë, reperi Stresi zbuloi se është një lidhje dashurie duke publikuar një foto krah partneres të tij. Sonte ishte nata ime speciale, ndër vite, shkruajte ai në foton e publikuar. Edhe pse Stresi ka zgjedhur që ta mbajë mister identitetin e vajzës, burimet të sigurta e kanë zbuluar se për këtë bëhet fjalë. Vajza quhet Erzenida dhe është 18 vite më e vogël se reperi. Ajo ka mbushur 18 vjeç në muajin korrik. Kujtojmë se para Erzenidës, Stresi ka qenë në një marrëdhënie me Casey. Ndonëse marrëdhënia e tyre ka patur uljet e ngritjet e veta, reperi në asnjë moment nuk ka kursyer deklaratat e dashurisë për Casey dhe ka treguar se sa e rëndësishme është ajo për të, duke theksuar se vendin e saj s'do e zërë askush.